Kushton më shumë? Po mëso ke pjesës së pagesës, vazhdon për shkak se ke pra kushton më shumë, ka një rritje. Unë si qytetar për shembull, paguaj më shumë në ditë. Jo, shiko, thjesht është bërë një me vendim të Bashkisë së Ministrisë së Transporteve, domon që ditën punohet me çmimin e natës. Thjesht është ngrejt një 500 lekë të vjetra. Domon nga 2500 plus 500 që ka qenë starti, tani është bërë 3000 plus 500. Po kur mbaron punën? Drejtën ke kjo pjesë domon është shumë se ka qyteta. Po kur mbaron punën Lediana, kur mbaron punën zotria, vazhdon të eci në këmbë apo vazhdon që të jap makinës? Si vazhdon pjesën tjetër të ditës? Apo është lodhet në trafik edhe në qarkullim edhe? Pasi mbaroni. Pasi mbaroni punën, zgjidhni për shembull që televizni në këmbë apo si e voni? Unë personalisht në këmbë. Pra lëviz? Po, po, në këmbë. Më në pasi ju dorëzoni punën le themi ose e mbaroni orarin e punës? Me të thonë drejtën, aq na është bezdis makina, po s'kemi çfarë bëjmë se është puna jonë kjo dhe dalim vetëm këmbë. Sepse mendosh do shkosh diku jo ku ta parkoj trafiku, bollë ngarkimi okay. Gjatë ditës, nëse dalim me familjen. A punon edhe jashtë orarit për shembull sa orë të merr që të punosh në ditë? Ka ditë që punojmë edhe jashtë orarit, si sa thon... ka shkuar për shembull sa orë në ditë të ka shkuar më gjatë? Po mund të shkojë edhe 12 orë. 12 orë në ditë po. Që të punosh. Po qytetarët normalisht me pushime të shkurtra domon ke shkuar në shtëpi, ke hëngër diçka e ke dal, por po qytetarët kalimtar i pengon për shkak se po shija zonjat që janë duke kaluar nga njëra anë rrugës në tjetrën. Dhe ne ndërkohë vazhdojmë, kemi diku te 4 minuta, të paktën me sa kam llogaritur unë orën që në momentin që Eduardi ka marrë kthesën që ju jeni në trafik.